kanë kaluar 2 muaj nga ndarja parakohe nga jeta e bashkëshorte së aktorit Agron Llakaj, pas betejës me një sëmundje të rëndë. Në një postim të bërë në rrjetet sociale, Agron Llakaj i ka përlotur të gjithë, teksa i dedikon fjalë shpirtit të shoqes së ndjerë. Llakaj shprehet se me kalimin e ditëve ai mbetet i pushtuar nga mungesa e saj dhe jeta i ka ndryshuar plotësisht. Gjithashtu ai shprehet se edhe kur ecën nga liçeni, hapat që dëgjon mbrapa tij i ngjajn me ritmin e hapave të saj. Instinktivisht ai kthen kokën, ul ritmin e ecën që ta pres dhe më pas kupton që është vetëm ai. Sot, 2 muaj pa ty. Kalojnë ditët dhe sërish mbetem i pushtuar nga mungesa jote, Konstantina, dhe jetën e shikoj krejt ndryshe. Sa i pa kuptim të ky fat i ynë. Shty një ditë, një javë, sot 2 muaj. Ushqej mendimin se do më kthehesh sërish dhe s'di. Eci rrugës dhe më duket se përpara do më shfaqesh ti. Ke qenë në punë, në banka diku. Eci nga liçeni dhe hapat që vinë mbrapa nga kushdo më ngjajnë me ritmin e hapave të tua. Sa herë instinktivisht kthej kokën, ul ritmin të të pres dhe sërish vetëm. Ulem te vendi ynë në kafene dhe porosis gjithmonë dy. Dy gjysma kafe dhe një shishe ujë. Në shtëpi çdo lëvizje e hapje e mbyllje dere më rën qejf të gjithin. Mos po vjen ti. Të kam sjell dy bluza. Provoj cila të rrim më mirë. Më mungon e qeshura jote. Malli më shqyen për zërin tënd në telefon. Pusho pak, mos rri pa ngrën. Të të pres apo vonon. E ditët shtyn njëra tjetrën. E hëna me diellin vazhdojnë ndërrojnë vendet. Unë jo, të pres ty. E si Hachiko jam shëndruar në pritje deri në amshim. Nuk kam një vend ku ty të të pres, në çdo vend më mungon ti.